apo do ndodhe prapë njëjta situatë përsëritur Unë që ka jam ndodhur të gjithmonë? jam të lujt me rezonën. Jam të boloj që ty me ta marrë grupin. Atë me qitë për shpisë. Po të kalzojmë, unë jam të kalzojmë. Edhe jam të dosh më këthi me rezonën, më bo kodërteja, që ti me dalë për shpisë se jetu nga pengu mrena këtu në loj. Edhe nuk punina mirë kur ti për shamull për këthesh kundër meja, unë për du me kompromi ty edhe për du me të poshtë ty, edhe rezonën me shtin loj, se për këtë sanët qia që po ndodhin këtu po palana me ty, është që për du me të nëzirë keq, edhe jam ma i poshtëri, ma të latari, ma të tanat, ma pëspremi, edhe që kjo është këtë fundi. Falë shumë. Falë shumë, që kjo është këtë. Ndërkohë, unë s'po flisë fare për të... Qëtojnë këtë sanë. Pse i bënë qëto sanë, po të kalzej, pse i bëj, po du me lujtë, po jëm të nkunë ku lujtë me ty. Unë e për kundra si mati nuk të thash pse bëre, thash pse se bëre. Sepse unë prita të bëja... Jo, pse se bëre, se unë du me lujtë me rezonën. Sepse unë prita të bëja gjithçka dhe ti se bëre. No, du me lujtë me rezonën. Dhe dole Unë du apet me konë totalisht. që që nga konë treshe, që shtë. Duke shë shumë i lumë të dje kur ndodhe. Për kështë. Mu vjen për të vjellë. Okej, vje keqë, bro. Nga ajo situatë. Okej, vje keqë. As nuk e dua më. Okej, vje Dhe keqë. nuk e lejoj të ndodhe ajo hyri. Okej. Po unë nuk reagova vetëm për të parë, ato reagoje ti. Dhe nuk e di pse kisha një bidje që do reagoje. Fakti që nuk reagove në asnjë moment dhe në darkë pse po analizoja që po ti ke ardhur në këtë lavanderi, që unë të vija këtu dhe ajo të më tremte dhe të qeshnin prap. Unë nuk du absolutisht të qeshme me ta. Aq më tepër me një njeri që në intervistë sot thot 2 njerëz që nuk du t'i shoh jashtë kësaj shtëpie fare t'i takoj, janë Gerta Gixhari dhe Egli Tako. Nëse Rozana Radi me atë që ka bërë në kurrizë tim në këtë shtëpi, nuk do një herë të më shohë jashtë, unë nuk du deri në ditën e Kiametit. Çka keme mu shko me ato? Me pa. Ti e futen loj. Shko të ato. Ti dije Unë e di që deshe, të dam rezona jone. nuk më dhem zero, po të them çfarë ndodhi.